kupton që jemi nuk është i ri, ka pasur edhe në qeveritë e kaluame tentativa me i mojt sekretarët në peng të vendime politike. Mirë po ju në këtë mos, që të ndodhë tash. Edhe këtu kemi pasur probleme edhe tjera. Me sa kom kuptu në ka pasur edhe kontrata dhe ko kontrata nëshkrume prej sekretarëve që nuk kanë qenë mo në funksion. Edhe nuk është doshme nëshkru ato kontrata dhe kam me dollë problem qeverisë. Edhe të individve. Edhe kjo që kanë ndodhë po e përsërisë, është për shkak që, jo që është neglizhencë, po është neglizhencë penale, ti me leju që administrata me degradu në atë mos, që njerëzve nuk ju paguën pagat, që njerëzve në shkuën kontratat mjërë paliqme, sepse qeveria dënë me mojt njerëz pëngë në kuptim politik. Këto është problemi. Këto gjona nuk dojnë pahiri, sepse këto e gjona fagjate, këto nuk dojnë rranatës, nuk është termet, ose vërshim, që s'kep mujtë mu pregadit. Kjo është diçka që e kanë ditë me ku, ju ka të rekë vretja prej NGO-ve të ndryshme, ju ka të rekë vretja prej Bashkimit Evropian, prej gjitha institucioneve që e mbikëqyrin vullnetarisht ose me detyrë punën e qeverisë të Kosovës, me vite e me muj. Kjo nuk është pahiri. Këto e në tash që ka fundi i kësaj qeverisë do dalin me radhë gjitha këto probleme, qoftë prej mosdijes, qoftë prej qëllimit keq, në këtë rast ka ndodhë dyat bashkë. Edhe qëllimi i keq, edhe mosdija, qëllimi i keq është aty që tash. Nuk është qëllimi mos më i pagu, unë nuk mendoj që është bo me qëllim, mos më i pagu njësë. Në qëllim është bo me i blokuat opozita, edhe ata njëzë me mojtë pengët politikës, që ata njëzë mos më guzu me vëpru asë njëherë në drejtim me kritiku ose me vëpru diçka në kundërshtim me urnat e ministrave. Edhe kjo është kjo që ka ndodhë. Kopja e shtetit është pikrisht kjo. Mënyra që shkopën shteti është kur ti administratën e mon peng të vendimeve politike. Edhe kjo është ashtu vakmor, e qytetarët e paguajnë këtë çmim, për shkak të këtyre lojrave, mos harroni, ministri Svesla është ministri i administratës publike. Përveç atyre lojrave që i lun veri ka u bëhe Marinato, ky e ka përgjegjësinë kryesore në zgjedhjet administrative të shtetit, që ku e ka pru. Administrativën e shtetit që është komplet jo funksionale. Çdo ministër, më fal, çdo sekretar i përgjithshëm e permanent i qeverisë Kosovës duhet me kalu në përdurët e ministrit administratës. Çdo drejtor, çdo këtu, gjitha pozitat e larta shkojnë nëpërmes në shtetit e ka ministri financave. Jo, kuleta është tjetërsen, ai e mor veç parën. Ky që organizon shtetin është ministri i administratës publike. Këta që i bujnë gjitha veprimet marrë deri te paga e punëtorit, se ministri i financave vetëm ekzekutimin e bën. Do më shteti organizuat për kësaj ministrije, e cila është leon mas dore. Veç ekzekutimi s'ka ndodhë, dhe? Po nuk mundet me ndodhë për shkak se ministrija e administratës publike nuk i krymë punë të veta me emru personat në për funksionit caktume. Po, po, këtu e caktuar nga ministrija financa për... Ajo ministri i krymë intervistat, ajo ministri i bën rekomandimet, ajo ka kuptën, ministrija financa nuk i emrën atë punëtor, ministrija financa e merë atë punëtor me rekomandime, që i vinë prej paneleve që i kanë përzidhë. Dhe më thonë, nëse lypë fajnë dypët e Zoti Sveçla, në kuptim të rjedhës që është funksionat administrata shtetënore. Unë së përshdu me shfajsu kërkën, asë me fajsu kërkën, kështu është administrata, kështu funksionat. Dhe më nëse ty të mungën një halk në ekzekutimin e rrugave, ose në ekzekutimin e gjdo pune në shtetë, fajnë e ka kryeministri dhe ministri përkacë. Tash, dhe njerë po e përsëres, nëse ka spikim tjetër përveç nevojës politike me mojtë pengë, komplet administratën publike, edhe me ligjet për administratën publike që tentojnë shërbjus civil me qitë nivel të njerëzve të përzjedhën politikisht, që gjithdo 4 vjeti me vdërsu zyrtarin publik, që administrativ, është me mojtë pengë, me bo subjekt të vendime politike që do punëtor civil. Edhe kjo shpresoj, shumë shpresoj që kam ju akmarë, sepse këta kër e kam bu këto veprime, kanë mendu me pastru, në thojza, sistemin prej njëzve që në emrupi prej qeverive të kaljume, në realitet, qka kam bu, e kam bloku komplet sistemin. Edhe është ju funksional, edhe kam bu aloma funksional.